Po ja, a të ngresh mi nane se ngele shtri? Jem sëmuna, ma kam temperaturë. Po digjem. Jem shumë keq. A të bëj çaj, të bi takipirini, çaj mali, se kam çaj mali. Nuk du jo, jo, vetëm e le të pushoj. Se jem shumë e lodhme, jem shumë e këputme. Jem shumë keq. Po çomi nënë pra, se nuk kalo sëmundja tu nejtë shtri, o jona. Çomi nënë me hap jerë këtë penxhere, se dera pordhë jerë të fletë gjumë gjithë natës. Robi i qik penxheren, i qik flladitet, era pordhë mi nënë gjithë natën, ah, e ajri freskët, kështu kalo gripi, nuk kalo gripi tu nejtë, oh, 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 si demi zelës, a vash mi nënë? O zoti madh, ti nuk të les me vdek o gru, më le mi të vdes rahat, më le. Që, që, pa, vash mi nona, vash se sa vdekja atë kollaj, ti ishe vdekja, ishte kollaj, kisha vdek nona jote 10 herë. Unë kam pas barkun ke goja, mi këtu e kam pas barkun, shkojsha në sera, punojsha 10 orë atje në serat, në pikët vapës ka qitë 45 gradë. Më kote Enver Hoxhë, se ju kujtoni se s'jena lodhne. Ju i keni gjithë kushtet ke bytha, që kena heq ne ne lashim gjithë me dorë. Ne visha në shtëpi, lasha ne ato liveret gjithë me dorë që i bëshit juve me ner udhiq deri këtu në fyt, e i lasha nona gjithë me dorë, me sapu, e na bishin durët kore. Ne kena vujt mi none, jo, jo, jo. Oh, sikur jetë në pjellë dhe atje, ço mi none se nuk gjej gjë, ço hec e goce, hajde, hec, hec. Hajde, ço, të vish bëj kafe, hajde. Jerë, no, të vdes. Aman, mi, aman, po të kishi kalamaj këtu mi, Di kështë zo brekët kore, si shkreto. Kam rrit tre kalamaj, kam prit e kam përcjell gjithë dynjon, me vëj guri, me vëj guri, kam pas la rrobat. Ne me lavatriçe të çu gjithë gati, dhe më thot, lodhëm, thot, i vunë për vene. Në ardha laqe, keqe, gëtë unë në dreqit, unë mos kësaj, me gjys, me gjys anë e bythë i kam pas bë punët, se me të dy anë të bythës, bosha në të komshiut. Në ardha laqe dreqit, Majte me gojë gjithë lagja, si i bojsha punët unë, drit drit e s'munit të zoni gojës. Ti mi nonën ndre projekte tuja, kur të s'më ke bo njerë mu, se në ato për të mi ndru. Ta shavi herë dreqin, së mos o s'mu në vërte. Birja shpirti din mi nënë që se me qetë të do shpirt, ka se më hyp nerva për mi mos shof.